Një tjetër rast me koronavirus është paraqitur në spitalin e infektivit, por nuk është pranuar. Ne do të mësojmë me gazetaren tonë Angela Cilibashi, e cila do të na raportoj nga aty. Angela, të përshëndes, çfarë është duke ndodhur? Si është situata, pse nuk është pranuar personi i cili dyshohet se është me koronavirus? Përshëndetje Siklajda, një disa qytetarë në fakt para pak minutash mbërritën në hyrje të infektivit, duke sjell me makinën e tyre personale një të afërm i cili sipas tyre dyshohet se ka simptomat e COVID-19. Ata deklaruan se pasi e çuan pacientën 51 vjeçare në një nga spitalet private të kryeqytetit, ky i fundit e rekomandoi që më parë duhet të vinte në tek infektivi për të bërë analizat e COVID-it dhe më pas të kryente të gjitha shërbimet e tjera mjekësore tek pikërisht tek spitali privat në kryeqytet. Me këtë këshill apo me këtë rekomandim nga spitali privat, ata u nisën drejt infektivit dhe me atë që u përballën këtu ishte një refuzim nga ana e personelit mjekësor, pasi këta të fundit kërkojnë që çdo pacient i cili dyshohet se është me COVID-19 duhet të vinë në ambientet e infektivit vetëm i shoqëruar me autoambulancë. E qartë, personi që ka dyshuar se ka koronavirus është drejtuar në një spital privat, that pak më parë. Po, është drejtuar në një nga spitalet private dhe deri në momentin që u sqarua me stafin mjekësor të urgjencës së infektivit për situatën në të cilën ndodheshin dhe këta të fundit nuk e pranuan, telefonuan 127, e cila përveç irritimit se këta persona nëse janë të dyshuar, mund të kenë përhapur dhe mund të kenë transmetuar COVID-19 edhe tek qytetarët të tjerë, kërkuan që fillimisht ata duhet që të telefononin 127 në mënyrë që të bëhet transporti i personit i cili dyshohet se është me COVID-19. E qartë, Angela, personi është paraqitur në spitalin privat sepse dyshonte se mund të ishte i prekur nga koronavirus apo kishte patur të tjera shqetësime? Sipas asaj që dëgjuam nga familjarët, ka patur edhe shqetësime të tjera shëndetësore, por edhe dyshime të ndryshme sa i përket shenjave të COVID-19. Familjarët deklaruan se kishte që prej datës 9 mars që ishin shfaqur këto shenja dhe për këtë arsye ata ju drejtuan stafeve mjekësore për të marrë shërbimin mjekësor. Ndërkohë që ata diskutonin me stafin mjekësor të infermierisë, të urgjencës mjekësore, më falni, ata e shtruar, pra pacienta, më falni, ndodhej në makinën private, në makinën me të cilën kishte udhëtuar drejt infektivit. Dhe pas refuzimit nga stafi mjekësor, personat, familjarët e saj dhe bashkë me të dyshuarën u drejtuan tek urgjenca qendrore në QSOT-a. E qartë, Angela, të falenderoj për këtë raportim, sigurisht ne do të kemi lidhje të tjera për përditësimet herpashershme.